Lufta në Ukrainë ka sjell mundësi të reja për sektorin fason në vendin ton, për shkak të riorientimit të tregut, por mbyllja e kontratave të reja me sukses vjet në rrezik për shkak të mungesës së fuqisë punëtore. Përfaqësues të industrisë thonë se fasonët kanë sot rreth 20.000 vende të lira pune. Fasoneria po punon me kapacitete të shkurtuara. Unë u thash, ne në çdo shtat punonjës dy janë larguar nga në bas pandemis. Ne tashmë jemi në një fazë që kërkesat nuk i përballojmë dot më. Dhe jemi në një fazë ku mundet të zgjedhim klient, por nga ana tjetër edhe ata që zgjedhim ne nuk i realizojmë dot porositë e tyre. Forca punëtore shqiptare e kualifikuar po lë vendin dhe të gjendur në këto kushte dhe me porosi të shtuara, fasonët po shohin mundësinë për të punësuar nga Sri Lanka apo Filipinet. Por kjo ju kushton më shumë bizneseve. Pa frikfare, me kostot ekstra, një punëtor i vogël kushton dy fishin e punëtorit shqiptar. Tani problemi është i tillë që punëtori i vogël edhe punon dy fishin e punëtorit shqiptar. Përfaqësues të manufakturës thonë se edhe kjo është një zgjidhje afatshkurtër sepse edhe të huajt janë të përkohshëm në Shqipëri pasi e përdorin vendin ton si trampolin për të kaluar në vendet e BE-s. Për këtë arsye kërkohen zgjidhje afatgjata. Kjo ka dy zgjidhje. Ose këtu duhen angazhuar forcat që janë, të themi, të papuno, që s'ka pak, dhe agjencit që janë angazhuar me ligj për të gjetur punonjës, për të thithur forcën punëtore e cila është e papunë. Ata nuk veprojnë. Forca punëtore e specializuar në këto 30 vite është drejt plakjes, teksa fabrikat po mundohen të mbajnë nivelin e prodhimit nën kontroll, duke investuar në teknologji, duke mbyllur ciklin dhe duke synuar klient me vlerë të lartë. Sektori fason punsoi zyrtarisht rreth 56.000 punonjës para krizës pandemike në vitin 2019.